Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Oriana një minut. Ti Florent ke ke sharë. Kush ishte goca që ke sharë ti Florent? Unë kush më shan, thash, mos ku ta ketë kush më shan, rob, ta kam thënë. Kush ishte ajo goca se ke sharë ti që ka sharë ti? Nuk më intereson më, kush do të jetë? Po kush ishte valla, si kishte emrin? Nuk e di, është në numrin e shumës thash. Kush më shan? Kush do qoftë? Kush do që këta qenë? Po vlla, ke sharë ti, ka sharë dhe kjo në mbrapë. Po vlla, kjo... Eva. Po tash Eva nuse kujt është Eva? Dhe s'po marr vesh, ti e ke. Po ça ngatërroni Ora edhe për më shaj dhe prapë shaj ti ku të doje. Po unë Evën e di beqare mo Lali, unë Evën e di beqare, pse thot nusja e shokut? Nuse kujt është Eva o plak. Nuse kujt është o Gerti. Nuse kujt është o Gerti. Eva është nuse është Eva, është numri nuse Dhimitrit. Po kjo ku e di Eva? Ku e di unë, unë se njeh dhe Dhimitrin, unë në live e kam parë. Po kjo nuk shtie fall, shtie fall ti moj? Po shtie, po s'ne Dhimitrit ja kam parë pa leka letrat kur vjen në live-in e Tekos që jam në dritare unë. Te ja ke parë Dimitrit letrat ti? Po, ja pash një ditë. Po si i dolën? Isha në ai ai në në se ka emrin ai që më shavi më bello ai. Miço. Po, si i dolën Po letrat? Miço, ai tjetri, ai tjetri që e kishte pa fit pa foto. Letrat si dolën Dimitrit moj? A ka ndonjë meme për këtë që do të thotë? Paniku, o paniku më shavi me rrenje me degë. Po, shikoj, e, shikoj një letrat panikut. Një minutë, një minutë, një minutë. Po i këlema. Ori da krori, po thotë e kam me video, thotë ky që bën meme. Uh mhm. -huh. Ai i shau, thotë. E kush e ka shar? Të shan kjo shoku. Po e ka shar, normal që të shan. Të kush e ka shar? Ma nxi nxi video ti Ori Krori nxi video. Ai më tha budallaç kë mua, pastaj un ka përzej aq e kam. Jo, jo, aq ashtu ke. Kush të tha budallaç Tegua? Pa. E po futi edhe një të sharë tjetër për mbyllje edhe. S'ke faj ti pastaj. Ore kapiten Miço. Nuk e mbaj dot këtë më. Po edhe ju të ruart e perëndis, ore, po ju kësaj i thoni me Eva tani, Eva është, o vllai, Eva është Denisa apo jo? Po. Bestia. A është Denisa Eva apo? Po lere o bale, ça i përmend Ore, po i them ti Gertit, ajo Eva, është Denisa apo? Po. Po ç'ne Eva nuk është e martuar është. Po ajo dëgjon tani si sa gjëra të mbuluara pas kanë qenë. Ah! S'ka lidhje fare vëlla. Ajo është tjetër lloj. E njohim. Nga tjetër për tjetër. Ta thanë. U di gjanë qa lozë. Era muhabeti ngatërruar këtu moj. A më herë, ai ka pas për, kjo ka pas për Denizën, ai i kthen gjëra si doja jo vëlla. Oh hu ha, ça është Tego, ça futi e bërë. Shi, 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 Tegua të paska bërë intrig. Ashtu është ndiqe po shkruan atë. Të paska bërë intrig Tegua pastaj. Po i kam vraftë Ik, Gjo mua, hipi furgonit, ik në Fier, edhe i këndon ai magji. Po s'kam ku të fus ti Gerti se jemi katër veta, ku të fus? Jo, kështu duhet ta bësh, po të më dëgjosh mua. Ik në Fier bëj magji Tegos. Hiqe qafe. Ata mendoj dhe unë, bëj bëj magji. Po mafia. Lidhe. Po vlla ta heqë qafe, ti bëj magji o vlla. Ta lidhim ato gjëra çon. Në Lushnjë thotë kjo. Si në Lushnjë moj? Në Fier, në Fier, në Fier janë më të forta. Ta lidhi këtë vetëm me gjilpera kështu, të ta shpoj kështu. Pa, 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 pa. Në Unë them ti bëj magji që të ketë dhimbje koke tërë kohën. Po ta shpoj me gjilpera kështu të. Eu, eu, eu. Në Lushnjë në Bubullim thotë. Te goja. Jo, private, jo, se nuk po të tallem, po bëj shakare, shejtane. Madje, Po them për mirë. Po, çuna, e para punës do të bëni çik like edhe follow ju. Follow, everyone follow, Ja, edhe like. edhe Follow, like, modernatorja e follow, like, Tekos më follow, thotë like, Ori, follow, like, ai follow, ta like, bëri follow, like, vite. follow, like, follow, like. Kur qam ti dhe unë, më, më bëre dhe mua për të qarë, thot. Na moj Bora, mbaj dorën. Kush thot me Oriona? Po modernatore, të thënë ta bëri me Bëni, Ilë. bëni pak follow çuna. Ma ju i përmend Pak follow. vetë Bëni pak. shoqet e ti në live them. Ka me perdia. Tuku. Tuku. Po mirë, po Gloku s'ka sharë, Gloku s'ka s'ka sharë gjë. unë. Jo, më ka sharë, më tha mua do t'i koka. Ja, mos e Gloku është unë i mitë, është i Të tha Gloku do të heq kokën? Po ja ishte edhe Flaurenti më shan me rënje me dega ta mua, çfarë? Jo, Gloku nuk mos ka thënë Më keq shanë. kokën e Tekos. Po më shan, mos ke mjeri. Ja, jo, Gloku është jonë. Kam dëgjuar vetë kur ka karajtë. Mua vetëm profesor, mua vetëm po më ype, po më ka përzeve, po më shave, atëre të shaj. E e di e di se Babale, se s'më shan e mua kam ti. kështu, babale, e kam kështu vetëm po më shave të shaj. Po. Edhe mati mati ka sharë Florenti tre herë tani dhe se ka sharë. Nuk të shau, nuk të shau bloku, jo. Laurenti, Laurenti çfarë s'më tha tani mua dhe unë se shava. Po mi, po pse nuk e shave Flaurentin? Ai të shau. Po dalo tani se kam kështu ja se të. Ah, po Shavi, mirë. Gjoshi, Gjoshi këtu çuna. Ori nuk shavi nuzën e Mishës, shavi atë moderatorin e Tekos, Denisën, po edhe Florenti. Edhe Florenti po i njëri më vetë. Edhe unë e Unë di nuk që shava gifteret, unë nuk shava Unë gjithmonë e gifteret. di shumë mirë që Oriana e ka me atë se ajo ka pas emrin Eva Denisa, që ta dini ju, e kupton? Por Tegua, si spidh që qesh, e kupton? Ua, po Eva është nuse atij të moj. Si ku ma bëri mua. Ua, po ky shoku pa buqit më tha mua, bre, që sha ti o më tha. E kupton? E spidhçe, jo vlla. E spidhçe, o shok. Rrok shtëpi e spidhçe. I bën me Nuk e qëllim shumë ai mirë. dhe Ç'lidhje ka kjo me nuzën atij se se një fare, vlla, nuk e një fare. As emrin nuk e di. Fare sot të aty, E jo kupton s'kam apo jo? lidhje, s'më lidh puna. Kjo ka sharë tjetër njeri, ka ardhur zotëria aty se ka ndruar emër ajo gjasme, e kupton edhe, o s'më shoh mua, nuk më shoh mua, shpëtova, shpëtova edhe mbyllës. Prit njerëz, e dim nëse kush je. E kupton? E po duhet vi Tegua live. Po, Kam një giftere unë në Itali, ajo më gjuan shumë mua për ditë nga 300.000 leka. Edhe ai aty i vjen i natë, edhe i them Çfarë thua? Që nga xheloz i madh Tegua. Ore, Po, o Gerdi. i thotë- i thotë Ne po asaj them mos e futin këtë muhabet, se unë e di shumë mirë, ç'lidhje ka kjo se një fare atë, o vllai. Kjo se një fare nuzën atij të Nuk e një tjetër. fare unë, unë edhe Si dhe ka kjo me babalja, nuzën aty të shok. ba- Edhe babale Kjo unë gjithmonë e ka unë pas kam jetuar inatin gjithmonë e ka pas me Denisën, e kupton? Kjo mund të ketë sharë Denisën edhe Florenti. Edhe në momentin që këta kanë sharë Denisën, Denisa dhe Eva që e ka ajo, po e njëjti më besa që ka pas Eva, Denisa, Denisa, Eva, e kupton? Po, I janë po. futur këta të gjithë. Po pritë vllai, shifsha motrën pidhe, po. Prisni pak. Po, pre tash me Prisni, mua. do thoni kur është e drejtë është e drejtë, kur është gabim Se është unë pa gabim. Po e ka 50.000 sharë, e ka leka sharë, po. vllai, kjo fajin kjo, e kupton? Po unë e njoh atë vëlla. Qa po thua ore? Ha ja ku e ke, a ke emrin Denisa Eva, a e ti më? Ha ja, Denisa Eva. Ja ku e ke emrin? Denisa Eva, Denisa Eva. Denisa Eva. E kupton? Ore, Bello, sa herë që i them unë asaj, më gjuan trena Elsa më. Po, Po trobojan. Bello, të gjoj që dhe njerë ty më. po, ashtu ka qenë, ashtu për zotin. Ore, nuk Derisa po them gjyta po s'gjyte. Kasetët e ty e ka kjo. La Klevis, nuk e di, babalja gjejnë një dy tre të tjerë të fusi e Klevisin sot. Sot e kemi diskutim eh, shoqëror, dashuror, jo. në ato gjërat kështu. Sot jemi për sqarime për publikun. Me mua çka ka po pyet pak, po ku di gjë, po e di që gjithmonë me ty ngesët më. Është jo, jo, blok, ë. Jo, tani sa rëni vetë ju, po e di që gjithmonë me ty ngesët, e di këtë. Ai ka bërë byrek tek, ai ka bërë byrek e turshie, nuk ka E shok kupton. vetëm byrek. Les, pa fusin të shkollaj mu, se axha e të bisaj. Po. Jo, jo, ma fi, po. Po, ashtu ka ndodhur babale, si thua si për zotin, për kohë A, pra, e shef, pra. Po ku ku të ma fusin pa ja pill sa me unë, o shok. Është I saktë bën më tegua, o bale i bën tegua këto? Me rob që i bën tegua për të gjë. Po s'ka fare tegua, vëlla. Fajin e ka, fa, o vllai, nuk ka faj tegua. Fajin e ka. Hajde kanë këta që ashtu the. Gerti e ka fajin ai paniku që japin zemrën, japin krah atij të shok. E kupton? Nuk kam thënë tre herë. Unë propozoj të vi tegua në live. Je Ai mbështet që ka lidhje. ai E prej futet ditën sora që ata, të shok. gjatë, e di si më tha njëra, do ta them në privat, babale, nuk mundë. Si tha? Ta them në privat, se edhe ty dhe Bellos edhe këti, po këtu nuk e them se ka vesh. Po në Tegua. privat. Aha, do ta them unë në privat. Ta tha më Thuaj, ta. Po thuaj, po e me thuaj. këtu tani. Oh, no. I i the të gjitha, futja thoj edhe këtë. Thojnë atë të gjitha kush është thotë, kot. Ha, Ashtu aty, ajo E do nisi, një ditë. ajo Denisa po do thotë një e ka nisur, e ka nisur, e ka nisur Florenti thotë e ka me atë Evën, thotë që ka sharë thotë. Me ke Eve ke patur ti Florent? Jo, po, po. Ku si ora vlla, unë nuk e shava, i thash, Eva, ri mirë, rop mu në mollë, kush më shan mua aty, i thash, që si bënë ti blok, edhe që çfarë po më thonë mua si kaq. Kam thënë. Pastaj ja futur të gjithë, u më shanë grua, më shanë. Ore, jeni mirë ju, vlla. Qa grua motër thonë ju? Më mbytë 500 veta. Qa nga throni ju, vlla? Por si thoshte e, e kam nusën e shokut, nuk e shan, o ku të thamë, budallaj, thash. Jo bën, ore Ka njeri Gerti. atë. Kështu ka qenë, për zotin, kështu ka nisë, pastaj filloi ori. Problem serioz kjo punë. Fajin e ka profesori. Është telenovelat keqja më vllai, jep mirë apo jo? Hajde mendje hajde. Ku Ne këto raste e presim, ai thot. Ne Ne i themi të atë foto që që hap telenovelë re. Ky thot jemi apo TikToku. Ne do shtyjmë darkën, o vlla, thuj. Po si ja vlen, si ja vlen, po si ja vlen jam edhe unë burg, ç'do të bëj unë, po mirë e gjeti, unë ç'a të bëj? Ç'a të bëj unë? Unë jam burg 32 vjet, me ç'a të shty orën? Me ç'a të ta shty orën? Ma thuj çikni më? Ç'a të bëj unë? Ku të vete? Ku të mbytem? O baba le të iku me përshtypje më të mira. Ike prova, ike, hajde gjona. po. Hajde, gjona, në vonë. Fute, s'u fute. Te besoj të hyj, po mos vi të përshëndes në një ndë në live. Hajde, hajde. Po Flauren, ika, Oriana, mos u mërzit, qet, qet. Pa e mend ti sa telefonata do kem unë sot, tani sa ta mbyll Si live. telefonat s'do kesh, se jam unë këtu. mos e Avash, fut. avash, avash, avash. Me reshtruar, me qetësi. Do vale futu një minutë. Futu nga i vetë, hap nga i vetë dhe hajde kur tiki profesori. Po profesor, në rast se ka ndonjë kërcënim, unë do ta incizoj me telefon Po tim. po, incizoje ti edhe bëja publike. Mos harro, më thuaj çik Oriana çfarë do më thoje në privat pastaj. Okej, në rregull. Ika, Ika, kaloni mirë. Çuna dhe goca shpërndahuni këtu për këto live, Po, gjithë ciao. na babalja më shumë.